Caso. Faleminderit. Gjeta të fjalë më shumë.
I really hope you have a fish back with this podcast and she will. Cool. Okay, you want me to say something? Unë jam shumë i njohës ndaj Bebe Regjës, saj artistin e famë botërore, në origjinë shqiptare, e cila në radhë parë i ka kushtuar kësaj tragjedie kohën e saj, ka ndryshuar agjendën e saj, dhe ka vendosur zemrën e saj në radhë parë në këtë aksion mjaft konkret për të qenë pranë disa prej komuniteteve më të prekura, por mbi gjitha përcjell në vëmendje këtë tragjedi dhe këtë krizë humanitare përpara të gjithë opinionit ndërkombëtar. Prandaj edhe një herë shumë faleminderit Bebe për këtë solidaritet, për këtë krenari që ndjen që je shqiptare, dhe për faktin që je me ne në momente jashtëzakonisht vështira, nga cilat ne mund të themi se nuk i kemi përjetuar për shumë kohësh, edhe vetëm përmes këtij solidariteti jemi të bindur që do t'i përballojmë dhe do të ndihmojmë këto familje që sot janë në kushtet më të vështira, por që nuk janë pa shpresë. Faleminderit për atë kënaqësi që vëllai fëmijëve të këtij komuniteti mrekullueshëm të fshatit Bis Tunishëm. Thank you, thank you. As I said, I'm very proud to be Albanian. I'm very happy to be helping another family. You know, this is the second house that we'll be rebuilding. As I said, it's unfortunate what's happened here in Albania, but we are very strong, and I'm proud to be Albanian, and I'm proud to help other Albanian people. And I just want to say one more time for all the Albanians in the world, this is your chance to help your fellow Albanians, to donate, to help our people to rebuild their lives, to give them better lives. So every little thing counts. So thank you very much, Edid. God bless Albania. That's it. Thank you. Thank you, Bebe. Thank you. Thank you.